edhe pse kaluam një fundjavë të bukur me shumë diell, kam frikën se këto ishin ditët e fundit me diell. Dhe Tanja do t'na tregojë si për emër. Ti nuk e ke vetëm frikë, se shkenca. Ja, ka, jo, unë thjesht dua të marr konfirmimin nga Tanja që është profesioniste e kësaj pune. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Në fakt nuk ishte dita e fundit me diell. Po ishte dita e fundit me një temperaturë kaq të lartë. 4. Jo, diell do të ketë, po do të ketë diell ato ditë mjaftë ftohta. Për javën, absolutisht po. Jo, nuk e di, e ke qëllim që të na kundërshtosh apo jemi ne të jo, jemi ne klas bazuar në parashikim më afat gjatë diell do të ketë, por nuk do të jetë më aq rroca ç'ishte. Jo, seriozisht. Seriozisht edhe në fillim, po. Seriozisht. Mbaruan ditët me diell. Sa duket? Ditët me diell jo, mbaruan ditët me temperatura të larta. Pra, kemi deri të mërkurën vlera termike komode do thosha pas së mërkurës. Nuk ka më deri në fund janarit temperatura të larta. Presim që të premte dhe lvim, të hymë tamam në atë fushën termike të një dimri të ftohtë dhe deri në fund janarit nuk është se presim ndonjë ndryshim të tablos termike. Megjithatë për ditën e sotme, termometri në orët e mëngjesit nuk është se ka shënuar ndryshime të ndryshme krahasuar me vlerat e fundjavës. Kemi temperatura rreth 0.1 grad në zonat e thella malore, por përgjithsisht zona malore gjatë mëngjesit të sotëm është në 2 grad në orët e para të ditës. Nga 6 deri në 9 gradë Celsius shënojnë vlera termike në mëngjesin e sotëm në vijën bregdetare, por edhe në brendësitë të territorit shqiptar. Çfarë pritet sot gjatë ditës? Do të kemi brendësira të shpeshta kryesisht në jug dhe qendër, ndërsa në zonat veriperëndimore që në orët e para të ditës do të kemi prezencë të rreshjeve të pakta të shiut, kryesisht në veri perëndim të vendit. Gradualisht gjatë paraditës dhe deri në mesditë, brendësira fuqizojnë në të gjithë territorin shqiptar, rrjedhimisht presim prezencë të rreshjeve të shiut të dobta deri në mesditë në fakt në zonat veriore dhe veri perëndimore, ndërsa nga mesdita dhe lvim rreshje në të gjithë territorin shqiptar. Rreshjet e dëborës sot do të shfaqen vetëm në zonat e thella malore, kryesisht në skajin verior të Shqipërisë dhe më pak në veri lindje, ndërsa juglindja vetëm në ditën e nesërme. Në orët e mesditës, me gjithë prezencën e vranësirave dhe të rreshjeve në zonat veriperëndimore, termometri do të qëndrojë në vlera do të thashë relativisht të larta, kemi rreth 15 gradë Celsius maksimumin sot në mesditë në disa prej qyteteve të shtrisë perëndimore të Shqipërisë, por edhe në zonat malore, maksimumi në fakt në juglindje, po gradeci shënon rreth 10 gradë Celsius. Rreshjet vijnë sot në mesditë, sot në mbrëmje rreshje me intensitet të lartë kemi në skajin verior dhe në juglindje, nësa nga nesër dhe lvim, na pret një javë plotë për plot me rreshje do thosha, deri ditën e premte, të premte në rënjë të ndjeshme të vlerave termike, të shtunën pak rreshje temperatura, mjafto ullëta për te i së shtunës, janë disa ditë mjafto ftohta në të gjithë territorin shqiptar dhe në të gjithë rajonin. Megjithatë, edhe sot do të shohim këto temperatura të larta, dhe pjesërisht nesër, ndërsa rreshjet që nga mesdita e sotme në dhelvim në të gjithë territorin shqiptar. Dhe nuk janë rreshje ulora sa për të thënë që është një ditë me rreshje. Presim me rreshje me intensitet të lartë, sa si të konsiderueshme. Fatmirësisht në zona veriore, në pellgun e lumit Drina aty ku na duhen rreshje, do të ketë edhe shi dhe dëbor në këtë 10 ditor. Në mos gaboj, era do të fryjë në jug perëndim apo jo, dhe do nuk e di kjo, do marri diplomën e meteorologut ose ka. Nuk e di, nuk e marr vesh të pjesë. Nuk e di, nuk e marr vesh të pjesë. Nuk e di, nuk e marr vesh. Po ta nga, e bëjmë bashkë emisionin dhe kalim Drinin aty. Jo, provojmë edhe këtë, unë jam shumë i hapur, po... Jo, kam vërtet, ditë se, shi, më mos si e shiko. Sot e ka do t'i problematike në fakt. Ka patur një lemërim nga ana autoriteteve që në portë duhet bërë kujdes të 3 ditë, sepse... Nga sot në mezi dhe në vijim, presim fuqizim të erës, zonat hapsira detare do t'kene erë të fort, mjaftë të fort, sot pazite edhe në brënda në teritor do t'kemi sluhi të herë pasreshme të erës. Shqyqy që do kemi që nga kujton dhe këto. Jo, për vërtetit që nga sot në mesdit dhe për 2-3 dit do të kemi problematikë të trafikut detar. Ka ndo një jaht, Drini, pra ndajsh në djeni. Nuk ka tregojmë me informacionin. Nuk do ndjerë jahtin në detet dhe në ujrat. Kush lojë, se jem punë. Mirë, Tanja, shi, falem derit, si gjithmonë. Mirë.